Rudi Najdari publikon foton dhe del me mesajin surpriz, sot undjeva shumë krenare për vendin tim. Deputetja Rudi Najdari ka marrë pjesë sot në protestën e zhvilluar në kryeqytet, si shkak i përdhunimit të 15 vjeçares në Kamz nga roja e shkollës. Sot teksa ecja mes mira njerëzve të bukur të vendit tim dhe teksa së bashku ngrinim zërin kundër të keqes, undjeva shumë krenare për vendin tim, shkruan Rudin Hajdari në postimin e saj. Hajdari, siç duket edhe në foton e postuar, ka lënë pas agendën e ngjeshur të Këshillit Politik, teksa Shtetet e Bashkuara të Amerikës po pret një përgjigje nga Lulzim Basha.